Platforma e Bashkëveprimit të Mësuesve në Europë, portali e-Twinning, u prezantua sot për mësuesit e qarkut Korçës për fazën e dytë të aplikimeve në të. Ky portal nxin nxënësit, mësuesit dhe dëgjuesit e shkollave në krijimin e projekteve, shkëmbimin e ideve dhe në përhapjen e praktikave më të mira ndërmjet tyre, duke i bërë pjesë e komunitetit më nxitës në Europë. Për të bërë pjesë e platformës e-Twinning, mjafton që të bëhet një regjistrim në platformë nëpërmjet një emër përdorusi dhe një fjalë kalimi, dhe më pas mësuesit në platformë mund të komunikojnë në projekte nxitëse dhe inovatore me mësues të ndryshëm në vend dhe në Europë. Në prezantimin e parë të kësaj platforme nga rrethi Korçës aplikuan 50 mësues. Kjo platformë është e vlefshme për shkëmbimin e eksperiencave mes tyre dhe një prej projekteve përfituese që u vlerësua dhe me certifikat ishte kopshti plot flutura i pranverës, i mësueses Genta Drabo nga shkolla Agimi e Maliqit. Ka qenë projekti Kopshti plot flutura i pranverës, një projekt i realizuar me 40 shkolla në 40 vende të ndryshme të botës, që konsistonte në shkëmbimin e fluturave nga vende të ndryshme të botës përmes postës, nga njëri vend në tjetrin, dhe në momentin që këto flutura vinin në shkollat tona, shkëmbej dhe ndaj informacion rreth këtyre vendeve. Mësuesit nga të gjitha shtetet pjesëmarrëse mund të regjistrohen dhe të përdorin mjetet në internet të e-Twinning për të gjetur njëri tjetrin, për të takuar virtualisht e për të mësuar së bashku në eventet e mësimit dhe angazhimin në projektet e bazuara në internet.